E ka dash Gucci. Nuk po them se nuk e dun, prap e dun, po. Gëzohem do, shumë faleminderit, Kozak, që e more këta hap me i dhënë paqe njëri Jo, tjetrit. Bablok, të kërkoj falje për arsyen sepse nuk ma ke cënu kur fëmin, me më shajt fëmin. Edhe të them falje, unë vetë i pari, nuk e tu. Më hyri në zemër, të them vërtetën, as nuk dua me ja përmend emrin se më vjen zor që jemi sharë kështu, jo, po. Unë edhe nga burgu dola live vetëm me uru ditëlindjen e djalit tënd. Ty të rujtë Zoti familje. Unë kur nuk të shaj. Edhe po më shajte, s'do të shaj. Do të them prap. Respekt. A kupton? Jo për frikë, po nuk du me u sha mo ti, bablok. Pëlqeu, S'jam dhe. pëlqeu qysh më qase atë transvestitën me mtauën. Jo, për kokë familjes ta kam fut me tallat, e, ta kam fut rastisht, kam qenë të të prit 2 orë. A kupton, 2 orë të kam prit. Edhe kur u liru në live tim, ta kam çu live-in dhe i kam thënë asaj tik. Pastaj edhe ajo transvestitja, njeri është më Guço bur. I ka kriju Zoti, bablok. Njeri është. Është transvestita, është bythshima, është njeri më Guço, qa me i bo, vlla. Unë i pranoj kret njerëzit. A kupton, është njeri. Mbi të gjitha është njeri. Këto vendet e tavolinave që përmende me pi kafe bashkë, provo me i qas një tek ata çuna tavolina, shko qa të bën. Jo, nuk i qasin ata, bablok. Është e vërtetë. Po ti po deshe Nikel kur dush, ta thash, unë pim kafe, s'ka gjë. Po faleminderit që e more këta hap paktën për vitin e ri. Është shumë gjë e bukur, mesazh i bukur. Mesazh i bukur është. Bablok, unë nuk du probleme me ty, pavarësisht çdo gjëje, nuk du të kem probleme me ty se s'më ke bërë një gjë që të kem aq urrejtje ndaj te. A Edhe kupton? unë të kërkoj ndjesë që përmenda emrin e mamas tënde, edhe Dakor, ta kam bë Allah, ta kam bë Allah çdo gjë, nuk ke nevojë me më kërku ndjesë hiç. Ta kam bë Allah, Allah, ta kam fal. Se s'më ke sha, në moment që ti nuk ke cënu fëmijë në mënyrë ekstreme, unë ta kam bë Allah. Për të më sha këtu, pas mos më sha e ti të më shate i tjetër. A kupton? I erdhën. Qa i erdhën?